Tek Edisa dhe tek Brikena, dy vajza që në shtëpinë e Big Brotherit në asnjë mënyrë nuk kanë qenë dakord me njëra tjetrën. Edisa që në start kur hyri pati shënjestër Mateon dhe Brikenën, tani nuk e kuptoj pse pati shënjestër Mateon dhe Brikenën, ndoshta duke e ditur që Mateo jashtë është shumë i suportuar, ndoshta duke e ditur që Brikena jashtë ka një fanbase shumë të gjerë dhe dëshironte që me deklaratat e saj që nuk ka argumente në këtë pikë, ndoshta dëshironte që ta rrëzon fenomenin Brikena dhe fenomenin Mateo poshtë në tokë apo dashurinë e tyre, marrëdhënien e tyre ta futën në hamendësim. Derisa Edisa qëndronte në shtëpinë e Big Brotherit, ne të gjithë mendonim që kjo gjëja që ndodhën brenda në shtëpi është në kuadër të lojës, domethënë ndodhën për lojë. Por siç duket gjërat mes Edisës edhe Brikenës nuk kanë qenë në kuadër të lojës, por paskan qenë në një seriozitet shumë të vërtetë. Tani çfarë pashë unë mbrëmë? Nga ana e Brikenës unë e pashë mbrëmë që e kishte mbyllur kapitullin e zënkave me Edisën edhe pse në fakt Brikena nuk është grindur asnjëherë me Edisën, ka qenë Edisa ajo e cila ka mbajtur debatet, ka mbajtur zënkat, është grindur, ka mbajtur këto dinamikat e mëdha në shtëpi, nuk ka qenë Brikena. Por më vjen shumë keq dhe më vjen shumë turp që një vajzë domethënë merr guximin dhe t'i thotë një vajzës tjetër, ej, unë e di se çfarë ke ti jashtë, mos më detyro që t'i them këtu sepse unë nuk dua që t'i sjell këto gjëra. Tani mua kjo më duket çnjerëzore sepse edhe sikur të dish, fundja fundit është privatësia e saj dhe ti nuk je askushi të flasësh për privatësinë e tjetrës. Unë mendoj që ti ke qenë në një lojë, çfarë kishe për t'ia thënë, ia ke thënë, por të flasësh për privatësinë e tjetrës, më duket sikur shumë ego e madhe dhe një ego që është e irrituar tek publiku shqiptar, ky është mendimi im. Dhe së dyti, Edisa e pashë ishte shumë e mërzitur me Arjan Konomin, opinionistin, i cili në fakt iu sul për të mirën e saj, duke e quajtur Arjan Konomin gay. Domethënë, t'i thuash gay opinionistit të Big Brotherit për një lojë dhe për një deklaratë që ti ishe në gabim në atë moment që e the, sepse mundesh të kundërshton dhe Juela, mundesh të kundërshtojnë dhe banorët të tjerë, po nuk e bën, ndërsa ti vazhdon ta bësh Big Brotherin edhe jashtë, mua nuk më duket e bukur, domethënë më duket pak e tepruar. Unë mendoj që Edisa kishte pro personale me Mateon, ndoshta mund të ketë patur edhe ndonjë simpati për Mateon, nuk dihet në momentin kur Mateo hyri, domethënë Edisa hyri brenda asaj shtëpie, dhe këtë e ka nxjerr krejtësisht në mllef, sepse unë mendoj që Edisa hyri me një skenar nga jashtë, ai që në start e tha që Mirin do ta kem vëlla dhe e pati si vëlla dhe nuk ka dhënë sqarime rreth deklaratave të këtilla të cilat kanë të bëjnë me të. Por deklarata e mbrëmshme dhe sidomos e Arjan Konomit m'u duk pak e tepërt, domethënë Edisa e quajti Arjan Konomin gay. Tani dyshim a do të ketë një kthim nga Arjan Konomi në këtë luftën virtuale që e kanë bërë, ndoshta është edhe luftë për klikime, mund të kenë marrëveshje, nuk i dihet për të qenë në qendër të vëmendjes, por është hapur tani më një luftë, një Big Brother i ri mes Edisës, Anami, An, Arjan, më falni, dhe Brikenës.